Një vit pas rotacionit politik, asgjëre, asgjë e mirë por përkesim në çdo fush, duke nisur me xhepat dhe tavolinat e qytetarëve. Kështu ka deklaruar kreu i Selis Blu, Luzim Basha, nga kuvendi zgjedhor në Fushkruj. Gjatë fjalës së tij, Basha ka shprehur bindjen se qytetarët presin nga demokratët të rikthejnë shpresën pasi në qeverisjen e dyshes Rama Meta, vjetre vetë se përkesim dhe pasiguri anëmban vendit. Këto 10 muaj, zhgënjimi thellë popullor me zullumet e dyshes Rama Meta ka patur dimensionet jashtëzakonshme. Mashtrimet, zullumet, përkeqësimet ndihen kudo. Asgjë e mirë, por përkeqësim në çdo fush. Duke vazhduar me perspektivën për të nesërme, me sigurinë e jetës, me demokracinë në vend, përkeqësim në të gjitha fushat. Basha ka theksuar se vendosja e votës në themel të zgjedhjes dhe karrierës së Partisë Demokratike do ta bëjë partinë më të fortë dhe më të besueshme. Vota e lirë ka qenë në themel të organizimit ton që ditën e parë që kemi lindur. Por duke përdorur atë me përgjegjësi dhe me zgjuarësi, duke bërë atë bazën e çdo vendimi, sa i përket organizimit dhe karrierës në Partinë Demokratike, ne do të arrim ta bëjmë partinë më të fortë, më të konsoliduar, më të besueshme, më të respektuar, si kashi qytetarëve, ashtu edhe kashi partnerëve ndërkombëtar. Në përfundim të votimeve, në bazë mblidhet kuvendi kombëtar i cili do të vijojë me zgjedhjen e strukturave drejtuese.